Okej. Okay. Edhe një gjë të fundit do e ndaj me ju, se realisht kam qeshur me lot. Nuk ta luaj lotët, po kam dalë lot nga syt. Dhe jo me mesazhin që kisha marr, po me përgjigjen që i dhash mesazhit. Kështu si pa dashje. Edhe qesha. Dikush më kishte shkruajtur sa më fat që je që po të pyet burri a ke ngrënë bukë, të më thënë shita burri. Edhe ndërkohë po imagjinoja sikur Dax kishte nxjerrë një nga mesazhet e mia që çova kur më rriti në aeroport në Gjermani. Dhe mesazhi im ishte: "A bleve brek?" Sepse Daxi kishte nga nxitimi në mëngjes ka harruar të fusi mbathjet. Dhe unë gjithë ditën e kam pyet vetëm për brekët, a bleve brek? E jo, më mos më pyesje e mua, a ke ngrënë bukë?